cilat mendojnë që në disa prej simptomave ma alarmuse, disa prej rasteve, disa prej elementeve, prej tiparet ma alarmuse, të dikon që mundet me pas tendensave të vrasëse. Mm. Në qëse i marim parasysh faktorët që shi përmendet jo, rasti izolimit ose ndryshimit rutinave, mos pasja knaci në aktivitetet cilat ka bo për para dhe tashti nuk po gjenë ato knaci. Do më ndryshimet të personi që kanë ardhë në kësi mënyre, me kësi lojsjelje, në tregojnive që është një problematika të. Po kjo varion pri stilit të karakterit, tipit të karakterit që ka personi. Ka persona që janë më të mbyllun edhe ajo është një rutine tim, njërën që shi bën gjana të sanët edhe që shi gjenë knatësi edhe ajo është e mjaftushme, nuk ka ndryshime, nuk mundim na me parajyku që ai person e ka një problem, së është tip natyra i ti, natyre ti. Kështu që në rastit kur vrim ndryshime të preferenca, të mënyra që shësile, të mënyra që shflet, të mënyra që shpo percepton realitetin, atëherë na është dhe me thonë si një arsye shumë e vlefshme për me gjurmu ma shumë atë rast, sepse, ose ako nëj problematik ma thellë që duhet me gjurmu. Për ndryshe, këto, do më tonë, rastet e vetvrasjes mune me grupu edhe të rastet ku ka diagnoza psikiatrike që po e potencion në shta dhe me rastet kur mune të me ndodhën disponimin shumë të lartë ose depresionin shumë të thellë, do më tonë, janë të diagnozat psikiatrike, ku mundet me u shfaq depresioni për një kohë shumë gjatë, ose simptomat e manis për një kohë shumë gjatë, atëherë mundet me reziku jetën dhere në qatë masë. Kështu që ka dhe grupe tjera, ka smundje të afat gjatë, që shë përmenda puna e smundjeve si që është kanceri, HIV-AIDS, diabetit, të më dhënë që povunë organizmi për një kohë shumë gjatë, atëherë automatikisht ta persona mundet me pasi në shënjestër.